Zoti i madh e mësoi pejgamberin alayhis salam që thot: Allahumma inni es'aluka hubbaka wa hubba men yuhibbuka wal amal alladhi yusiluni ila hubbik. Allahumma inni es'aluka hubbaka wa hubba men yuhibbuka wal amal alladhi yusiluni ila hubbik. Pastaj shqipsen aplase, merë shqip: O Allah, o Zot, kërkoj prej teje që të fitoj dashurinë tënde. O Allah, o Zot, kërkoj prej teje që të më dush. O Allah, o Zot, kërkoj prej teje dashurinë tënde. O Allah, o Zot, kërkoj prej teje që të më duash. O Allah, o Zot, më mundëso dashurinë e atyre që të duan ty. O Allah, o Zot, më mundëso dashurinë e atyre që ty të duan, pra ti dua unë ata dhe të më duan ata mua. O Allah, o Zot, më mundëso punë dhe vepra dhe sjellje që ma mundësojnë dashurinë tënde. O Allah, o Zot, kërkoj prej teje dashurinë tënde, dashurinë atyre që ti i do, dhe të më inspirosh për vepra dhe për punë që unë të arrij dashurinë tënde.